vita șoaptă când se gheamă în gunem ghigea. În iam toni. Când me bus pe taime bicicl, kjo bicicl. Pilot edhe me to kena me që sa minuta po shkojna me këtë telefon. Pja njësë me vetu një pare, vetën kur të një një tre dush me anis, pet njërë të ndrejshëm këtë. Një, dë, tre nëse. Është e dyta që kjo shuk është e pasi dhe të rrëth i dyt që është e treta shuk deri qëtu Shuk qire për 50 sekunda shuk Për 50 sekunda kam ri Goti 51 Për s'ko lidi tash t'jo mune Vetën e prik start për li i gatë shuk Për e prik Fun një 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 Filloja. Duke shkuar. Shu, kjo është e dyta. Kjo është finalja. Shuk e treta. U kërën shuk. Dole në minuta. Shumë të bunë 104 minutë. Shumë bërë, nuk e di gjithë për të qëtë. Veqë fitu që jam one. Ka mam shumë një shkallë. Shuk. Që e shuk. Këlloj në bicikë. E tënë, e i goti? Goti. A, shuk. Në... Unë e kesh gjithë kjo tulli e bënë në video në rozë Më falë një shumë që s'ka mëjtë 7 me postu Po nuk o lidhje se t'kina me postu edhe një Ma vëllën ka më konë lujorër, ejës Edhe bënë një shumë subscribe, like në Facebook, like në Youtube edhe komen Mirë po fshumë